Noizi i bëndis Ardi Dallgjiut. Noizi është ndër ata reper që gjithmonë është mbajtur për disa që u ka bërë tepereve apo këngëtarve të tjerë. Por me sa duke tani e me disin e radhës është për Ardi Dallgjiun. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I miri më i famshëm në Shqipëri, shprehe dikur se shiste fara, frazën me të cilën tani Noizi e përdor në tekstet e ti. Në rjetë është përhapur një këngë Noizit e miksuar me fjalët e Ardit, duke u transmetuar si një disk kundrejt ti.